në mbrojtje. Me gjitha, Yuka. I drejtojmë I fundit në rëmi. Top pilatë të sotë, Cani, të për tjene! 2-1! 2-1 në rëmi! E ka Cani! E ka Cani ka shënuar! Asi në mën I depjasit! Doli portieri në mënyrë kapuar, portieri Mastru, dhe Cani me kërcimin e fuqishëm, e ka të kuar të në kvadrat. Ka në vitoria! Ka në Doli, I shumë pritur! I shumë pritur! Një gol I shumë pritur dhe rëmi. Një gol që ka të entuziasmuar gjithë tifozërin, e ka Cani, gol I tijë dytë. Një gol I shkëqyër në peshë, jatuar në këmë të gjithë. Me qëta, në kemi shumë kujdes. Këto minuta duhet të mbajnë. Shqipëria u e 2-1. Është për sezonë e një futbolistikë, përse përketin me tohë në kamerat botërorë. Entuziasmi I papar në